Ej, kam pëlqyer Magic Death Run atë vënë edhe vë ty. A do një me lujt edhe një Death Run tjetër për një meje? A jeni ka e njën edhe jo zhurmën e maqinës të temve më prapaskin? Nëse të tri përgjigjet e qëtën e pytjeve jënë po, atëre mirë së ardhët në Death Run e ri, Agon Magic Quiz! Nëjse, henjer qëkojmë Agoni edhe mirë së ardhët pra në Agon Magic Quiz. Pra kjo është një quiz që këmbo një Death Run në mapin e kreativit, pra në Fortnite, që ju mundeni me hi edhe me bo një quiz se sa mjeni mu edhe nëse doni me mësu edhe ma shumë për mu. Atër është një quiz me 50 pytje. Mirë po, e këmë da këtë quiz në 6 sektore. Pra kjo quiz është i ndam në për 6 sektore, në për 6 sektore tjetës tem në karirën tem në YouTube edhe për mu personalisht, edhe një të në ko kene me mësu edhe ma shumë për mu në këtë mënyrë. Mirë po, mes aty në sektoreve, i kum da dhe thrana me i kry. Edhe, ka mundësi me i shtion e dhe trolla që atim. Ka mundësi, gen. Shtu që hini, kodin e kene qëtë në ekran, përbesej që kumë ju pëlqy, kumë punu te përgat për shto, kumë punu me dit për shkak se më ka marrë te përgat me i qitë 50 pytje edhe me bo venin për pytje edhe dhe thranat me i kry edhe plus e kumë bo që të sen gjatë quizit edhe gjatë live streamit YouTube që kumë bo 24 orë për që ato kini me i kumë ju duk pak i njofë shumë për që ato përbesej që kumë ju pëlqy ka do një mirë me këtë Agon Magic Quiz edhe një dhe në ko të regomni se qysh kini me dalë me pytje a kini me i bo shumisën e pytjeve cak. Nëse keni me i bo sakt, atëre qëmë një foto nëse i bëni shumicën, po du me po. Edhe nëse dëni me bo video, atëre jeni shumë mirë se ardhëm për me bo. Nashta, ka mundësi me bo një reagim. Po, është edhe një video tjetër që këmë ardhë, bashkë me ardhën me qitë quiz. Ndërsa edhe që të ditë keni me këmi lujtë dhe dëthrana që mi kini bo, jo mu. Shtu që prindim ma shumë përmbajtje me dëthrana në kanalin tëm, edhe masanej ka disa vazhdime që dëna me i bo me kanal. Shtu që kalioni mirë me dëthran, kodin e keni pra në ekran edhe në description, knaqeni me të, edhe që kjo ke prej meje, Agon Gashi, Mitrovic! Peace!